Do të lidhemi tani me një zonjush që nëse nuk e njihni, nuk keni parë lajme javët e fundit, nuk e di a e kam në lidhje direkte Edlirën. Edlira, mirë mëngjes Edlira. Mirë mëngjes ti dhe juve. Si je ti? Mirë, faleminderit, juve si jeni? Jo mirë, po nuk e di domethënë. Mrekulli fare. Okej, më bëhet qefi. Edlira, je bërë famshme? Po thuajse. Jo. Si je bërë famshme për ata që po na ndjekin në këto momente? Okej, e gjitha nisi me ditën e pardjeshme që kishim një takim studentët e Vlorës me kryeministrin, aty ku ngritën zyrën disa nga studentët, domethënë për problematika të ndryshme. Edhe e morë edhe ti zërin. E mora dhe unë zërin normalisht, sepse jam qytetare Vlorës, si studente me probleme. Do me thënë me probleme ekonomike. Sigurisht, ndërkohë t'ja rikujtojmë pak publikut se çfarë i the dhe si ja the tëke ati zotris? Kryeministri? Po, pa tjetër, me kryeministri folëm për gjërat të ndryshme, si për gjëndjene ekonomike, ose për problemet e ndryshme që kanë studentet në shkollë, që nga ngrohja, apo problematika e librave, problematikat e pedagogve, që janë takta të korruptuar më të themi, dhe gjërat të ndryshme, të gjitha këto të më të. E kuptoj. Si tu përgjigjet, si tu duk përgjigjet që a i dha? Përgjigja ishte që do t'i zgjidhim gjithçka, gjithçka do zgjidhet, por se kur ose si nuk është se më... Më thanë diçka konkrete. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë ka pasur shumë incidente dhe çudira në fakt mes përballjeve dhe të famshmëve dialogje të Ramës me studentët në universitetet ndryshme. Ndodhe dhe ajo gjuetia e vogël e shtrigave, sapo flasin me Ramën në varësi të asaj që i thonë, etiketohen ose si freshist, ose si antar të forumeve të tjera. Ti nuk je në për forume, besoj, shpresoj? Jo, nuk jam në asnjë forum. Ishte ndodhe dhe një incident i vogël aty me studentët e Vlorës, ku disa nga studentët u larguan braktisë në sallën, por unë mendova të shëndroj për faktin se kryeministri kërkonte gjatë gjithë kohës dialog dhe me ato që foli aty, domethënë nuk është se u realizua një dialog, le të themi dialog. Ty të bindi? Nuk u binda, nuk ishte diçka konkrete. Ndërkohë, si mendoni, si po vazhdon në Vlorë, apo u shuajt protesta në Vlorë për të rikthyer pas pushimeve? Faktikisht, sot në Vlorë nuk është se ka protesta. Okej. Jo, edhe në Tiranë ka përshtypjen se agjenda e sotme flet për një pezullim të protestave për rikthimin nga data 6. Deri nga data 6 ose 7 janar. Pikërisht. Ndërkohë ju, si e keni vendosur me njëri tjetrin? Keni diskutime, a vazhdoni të mblidheni për vazhdimsinë e protestës? Unë nuk jam në dijenin në fakt të vazhdimit të protestës një janar, se ku do të vazhdoj. Ti për çfarë degë studion? Unë jam në Economics. Economics? Në fakultetin e ekonomisë në Vlorë, po. Çfarë është Economics-i saktësisht për ne që gazetari kemi bërë? Po, pa tjetër, ekonomiksi është një shkencë e cila merret me studimin e të ardhurave. Okej. Dhe me që merresh me studimin e të ardhurave. Po, me ka shumë degë të cilat janë menaxhim biznesi, janë turizmi, janë financa, kontabiliteti. Të gjitha këto merret me studimin e bilanceve, e pasurave ditore, pasurave mujore. Okej. Nga këndvështrimi yt, si të duket ekonomikisht përballimi i universitetit në Shqipëri? Ekonomikisht është i vështirë. I vështirë, po jo i pamundur. Okej, deri diku edhe i pamundur për disa. Jo për të gjithë. Ti vazhdon të qëndrosh mendimit që tarifa duhet përgjysmohet apo të bëhet zero? Tarifa duhet të përgjysmohet. E mira do të ishte për të gjithë studentët, por kryeministri dhe dha disa përqindje, domethënë nga ata që janë mesatarë 9-10, me ata që janë mendim ekonomike, do të tarifoj, tarifa do të ishte ose 50% ose gjitha, do me thënë, falas. E kuptoj. Me aq sa shprehu në dialogun me ne studentët e Vlorës, pas të i vazhdojnë dhe në përmjet mesatarës, ata që janë me 4-5, ata i të bëjnë qëfar të duan, ata që janë me 6-7, do kënë diku deri të
60% kurse ata me 8-75%. E kuptoj. Ndërkohë, Vlora normalisht është një qytet me një afilim politik të caktuar. Patë reagime nga të njohurit e tu pas përballjes me Ramën, le të themi, që pse ai është kryeministri? Jo, absolutisht. Faktikisht fola në një mënyrë të qartë, mundova të flisja qartë dhe pastër urt, domethënë, nuk e tentove skandalin. Pjesa tjetër, sepse më intereson dhe më tepër të kuptoja se çfarë ai donte të thoshte realisht dhe jo atë pjesën që, ok, po merrim me pjesën e batutave ose të fjalëve. E kuptoj. Ndërkohë ti mendon se Rama ka interes ta zgjidhi, ka interes thjesht të heqë qafe protestën, ta zbuth. Çfarë fundi? Thjesht do të mbylli protestën, nuk është se mendon se ka hall zgjidhjen. Nuk ka asnjë përgjigje konkrete aty në sallë. Konkretisht. Ndërkohë që folim me orë. Falim orë të tëra, preku shumë pika. Po, qartë, po vetëm i preku. Po, përmendi që këmë pjesën që për ato 8 pika duhet të dialogohet. Oke, okay, dakord, dakord. E të lira, unë falenderoj shumë dhe të uroj shumë suksese një të në tënde. Falim diri dhe juve. Të përshëndes, të përshëndes. Emision të mbarë. Edhe ti pun të mbarë dhe shkollim të mbarë.